Faleminderit dhe njetë, unë besoj do t'jemi shkurt, do t'i bëjmë disa falenderime dhe pastaj me dëshirë të pres çfarë do pyetje që keni të bëni për letërsinë do të përgjigjesha me dëshirë. Së falenderoj kryetarin e komunës, zotin Rahimaj, që është këtu sot prezent me neve. Falenderoj drejtorin e arsimit, zotin Dervishaj, tash sa mësova që i ka ftuar gjithë arsimtarët e gjumës dhe kjo ma von qefin edhe ma shumë, sepse klasin për letërsim. Falenderoj gjithë udhëheqësit e institucioneve të ndryshme të komunës që janë këtu sot. Falenderoj deputetën e kuvendit, mikun tim të tëllët e njishit Enver Tugolli, që prej Prishtinës erdhi sot, edhe pse i thash 2-3 herë mos hajde, por erdhi këto është me neve. Një falenderim të veçantë shkon për folësit, për profesorin Mergjan Avdyli, Meti Regjepi dhe Nejat Rejgja. Falenderim do njetë shumë që po e moderon këtë takim dhe falenderit prej secili prej juve që jeni sot këtu. Unë tash i përkas letërsisë, kjo është fusha për cilën jetoj sot. Dhe ka disa vite që jam veç i letërsisë, po shpesh here ja bëj pyetjen vetës, a ja vlen kjo? Hiq ma largë në mëngjes, kur nisëm me profesorin Mergjan prej Prishtinës, i thash, çka po bëjmë? A ja vlen shkohet 100 kilometra largë, bisedohet 1 orë për letërsinë. Secili prej juve sot keni pas një punë tjetër me bërë. Kryetari i komunës i ka obligimet e veta, i ka lënë obligimet ka ardhur këtu. Mirjeta, studente e letërsisë, ka ardhur për Prishtinës këtu. Enveri po ashtu, folësit që janë këtu po ashtu, secili prej juve, disa po shoh prej Vitijës janë këtu, Sara për shembull, kolegë tjerë, disa kolegë prej Gjilanit, Universitetit Kadrizeka janë këtu. A ja vlen me i da 2 orë me folë për letërsinë. Dje lexova në Facebook kishte bërë dikush një koment të lajmërimi për këtë promovim. Komenti ishte parafrasisht këtë. Leni poezit, bëni fabrika, se me fabrika bëhet shteti. E vërtet është, me fabrika bëhet shteti. Por, me letërsi, me poezi, bëhet shpirti njeriut që e bën atë shtet. Pa poezi, pa letërsi, shpirti ynë vdirët. Shpirti ynë zbehet. Dhe sa herë bëj atë pyetjen, a ja vlen për letërsinë? Unë fund e gjej përgjigjen dhe e pohoj pozitivisht që ja vlen. Sepse letërsia është ajo që na i fshin rëndesën, mëkatet, që na krijon jetë e rëndë. Mëkatet që na nxit me bë egoizmi, pangopsia, xhelozia. E të gjithë ne jemi të ballafaqume këtu. Veç letërsia na i pastron këtu. Prandaj ja vlen me i da 2 orë edhe me folë për letërsinë. Unë tash po e citoj një njeri tjetër që ka thonë këtë punë shumë. Ernest Koliqi thot kështu, me të drejtë. Para se të bëhen shqiptarët dhe Shqipëria, poetët i kanë bërë shqiptarët dhe Shqipërinë. Ideja për shqiptarët dhe për shtetin shqiptar është krijuar një herë në letërsi. E unë edhe shtoj edhe këte për Kosovë. Para se të krijohet Republika e Kosovës, para se të krijohet liria e Kosovës, kjo është krijuar në mendjet e ndritura, në ide dhe në poezit e mira njerëzve që janë sakrifikuar paraprakisht për këtë liri dhe për këtë vend. Prandaj ju falenderoj që keni ardhur dhe mos dyshoni, jeni të bindur që ja vlen me i da 2 orë me folë për letërsi.
Sa I përket enciklopedisë imagjinare, kjo ka bërë një rrugë pak a shumë të bujshme në jetën e saj të shkurtër. Përveç promovimeve të zakonshme dhe takime me lexues në shumë qytete shqiptare si në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, Malzi, dhe në shumë vende tjera, është në një numër shumë I madh I kritikë letrar që kanë shkruar për këtë libër, e duke pas parasysh që janë si ka bërë 2 vjet jetë, unë do të kisha dashur të përmend edhe në shenjë falënderimi për punën që ata dhe për vlerësimet që I kanë bërë librit, duke filluar me Agim Vincen, Mergjana Ardylin, Ernestina Gjergjin, Marisa Kerbizin, Behar Gjoka, Ismail Syga, Salajdin Salihu, Flamur Maloku, Meti Regjepi, Irina Toqi, edhe Donjeta Kryeziu, edhe sot kësaj radhe I shtohen edhe folësit tanë, është në të vërtet një ndjenjë e mirë që libri po lexohet dhe po jipen mendime rreth saj. Sot jemi në një kënd të Kosovës, jemi në Kamenicë, në Dardan, në vendin ku ndoshta ne kam kaluar çaq të vogël sa kam pas për pjesën më të bukur të jetës time. Edhe kjo më prek mua thellë, jo aq shumë për motivin e kthimit, sepse nuk I shpesh kam, nëse çdo javë vjen pi kafe, kryesisht e konaku po edhe këtu, do të jam këtu. Po kjo më ka prek dhe më prek thellë ma shumë për shkak se unë si letrar, si krijues, unë jam krijuar në këtë pjesë gjeografike dhe në këtë pjesë sociale të njerëzve. Unë I kam në mendjen time shumë të freskëta dhe jam I mbushur me rrëfime të lloj-llojshme nga fëmijëria ime. Nga fëmijëria që tregime, rrëfime, frazeologji, personazhe që mua mi ka dhënë baba im, ose nana ime, ose vllai im Muharremi që është këtu, dhe ato janë ato tregime, ato rrëfime, ato personazhe janë brenda meje, dhe ato domosdoshmë që janë në enciklopedia imagjinare. Ato, ju kur do që lexoni librin, mund t'i gjej, ose edhe mund të mos I gjej të enciklopedia imagjinare. Ashtu qysh ato janë rrëfyme të kaluara. Sepse detyra e krijuesit nuk është me rrëfyme krejt pikë për pikë qysh ka qenë. Krijuesi krijon botën e vet. Edhe këtu do të gjeni një botë të re, por shumë prej atyre rrëfimeve janë aty. Fundja edhe unë vetë jam atë. Po a do t'i gjeni, as do t'i gjeni, kjo është çështje tjetër. Kjo është pak a shumë si loja të cilën gjithë e kemi bërë pa përjashtim, kur kemi qenë fëmijë. Loja ku ka fshehtasi. Të gjithë kemi luajtur ku ka fshehtasi. Letërsia është një farë tipi I lojës ku ka fshehtasi. Fshihesh në fjalë, fshihesh në tekst, fshihesh te kuptimi I fjalëve dhe gjeje mësh. Faleminderit shumë. Unë tash jam I gatshëm nëse ka dikush çka do me komentu, me pyet, me çka do të shtroj, unë jam I gatshëm për pak minuta, tash unë nuk e di minutarin. Donjeta, Nexhati, harova vetëm edhe një element, edhe Sinan Sadikun ta falenderoj. Sinani nuk është këtu me neve për shkaqe shëndetësore, përndryshe Sinani dhe Nexhati janë nosit, janë organizatorët e këtij takimi, falenderoj shumë. Por sigurisht po supozoj se po është që po I shohin por, ndoshta shkurt, disa pyetje shkurt me me pranuar me u përgjigj. Jam Sesari Felici, unë zërësht në shkollën e mesme e shkollarë Ministrisë së Turizmit dhe Lojizmit. Pyetja ime është për veprën tuaj të cilën e konsideroni si postroman. A mund të na tregoni se çka është ky lloj letrare dhe pse e keni zgjedhur pikërisht këtë formë?
Me qef, është pyetja e parë që më bëjnë shumë lexuesve, natyrisht sa po ta hapsh librin kemë pa post-roman është fjalë e re, fjalë që e kam shpik vetë. Sipas modelit postmoderne. Post do thotë mbrapa, pas diçkaje. Romani, unë besoj romani e ka kryer misionin e vet. Romani e ka rrit kulmin. Unë kur kam qenë i ri, sa ju, ta zonë e kam lexuar Lufta dhe Paqja, një roman një 2000 faqe. Cili studius i letërsisë sot ka kohë me lexu një roman 2000 faqe. Lexuesi sot po mësohet me një tekst të shkurt në Facebook, me atë mësohet me lexu shpejt. Do mi pa 10, 15, 20 tekste të ndryshme në Facebook. Kjo është njëra prej arsyeve, nuk është e vetmja, ka edhe arsye tjera, por është njëra prej arsyeve që letërsinë duhet me përshtat me lexuesin. Tash ky libër duket voluminoz, por nuk është roman. Diçka që e zëvendëson romanin, diçka që duket si roman, por lexohet pjesë-pjesë. Ka, unë i quaj zëra, ka pjesë të veta që janë autonome, mbrana vetvetes, por lidhen me një sfond me librin tjetër. Kur nis me lexu këtë libër, mund me hap në mes dhe me nis dikun te një kapitull me lexu dhe nuk e humb kurrë. Lexon 1, 2, 3, 4, e mbyll, kthehesh mas një ditë e lexon 20 tjetër, çush lexohet enciklopedia. Mund ta lexosh edhe në atë mënyrë. Por mënyra thelbësore, themelore, pse unë e kam bërë këtë, kushtet kur kam nisë me mendu për këtë libër, ma kanë imponu një zgjedhje të tillë. Idetë e para për këtë libër unë kam pas dikun vitin 1985, atëherë kam qenë në qelit e Burgut Nishit. Në qeli kanë qenë disa që janë këtu me neve, kanë qenë për qelit edhe të Burgut Nishit, Enderi ka qenë qelit e Burgut Nishit, janë dhoma në cilën ti s'ke kurqa, absolutisht s'ke kurqa, s'mund të shkruash. Dhe duhet ti mash të shkruar këtu në kokë. Dhe këtu në kokë një roman nuk mund të mbaj i shkruar. Unë prandaj mendoja me gjetë fjalë, me gjetë disa fjalë, që një fjalë e man me një fjalë, po një fjalë thot shumë. Një fjalë thot sa një roman. Ky ka qenë ai idealin që më ka shtyr me bërë. Desha me pyetje se çfarë na kishin sugjeruar ju neve gjenerata të reja që po ndikojnë nga teknologjia dhe të milion anash leximin e veprave letrare. Ç'është kishim ju këtë për shembull librave? Unë dje pata një ligjërat me student e vitit 3 gastaris dhe i kisha shtimi lexu poezit patriotike, kam dhënë një antologji poezive patriotike dhe një antologji poezisë dashurisë. Disa kishin lexu, po nuk e se madhe jo. Çka bëra unë? Nisa më jam lexu unë disa poezi dhe besoni metën pa frymë. Edhe poezin e Naimit, bukuria që është e famshme, e njohur e ditur, kur ja lexova metën pa frymë, nuk e kishin idenë që është aq e bukur poezia. Ai që mund t'ju them unë është e kuptoj, do të thotë teknologjia virtuale na argëton shumë, edhe mua më argëton. Aq është e këndshme teknologjia virtuale sa që nganjëherë njëri habitet mendon që vetë çaja është sekson për zhanie. Nuk është e vërtetë. Teknologjia virtuale nuk bën të na robrojë. Ne duhet ta përdorim për të mirat tonë, po jo të na robrojë. Letërsia e gdhen ndërgjegjen e njeriut. Letërsia e gdhen karakterin e njeriut. Letërsia i bën njerëz më të mirë, më të këndshëm, më të dashur, më njerëzor, më humanist. Prandaj letërsinë duhet me lexue edhe për qef, edhe veç për qef, por edhe për kur në shumë vende të botës arti përdoret si ilaç, si medikament me i shëru njerëz. Shoqëria jonë nuk është atë shkallë, shoqëria jonë është e shëndosh, mendesh, psikisht, por letërsia na ndihmon me met këta njerëz që jemi sot në ndërgjegjen tonë shpirti tonë. Falenderit shumë miku im Içmum Bajram edhe falenderit kryetarit që e ka organizuar këtë
promovim dhe këtë pash bisedim. Unë është e vërtet që e thirë Bajramin telefon edhe thash po du me orta lese, largë edhe shije, goti nuk është i favor shumë me Prishtinë takumi, po erdha sepse ndjeva si obligim, përveç që me ndëru mikun tim edhe dashta ta ndëroj edhe familjen Kosumi për shkak se po flitet për letërsi, e kur flitet për letërsi më kthej dykja 40 vjet mbrapa, e që lidhet me një mendim thellë edhe filozofik edhe të letërsisë, të Bajramit, të mikut tim, të Musliut që kemi qenë bashkë në burgun e Nishit, dikun para 38 vite, nështë ma shumë, për herë parë në vi në Kamenic. Sepse kisha burgos 18 vjeç dhe nuk kisha pas rasin ti shetis apo ti vizitoj vendbanimet dhe qytetet e Kosovës, por vi me shkas, lirohem nga burgu në vitin 1987 dhe Bajrami dhe Musliu ishin në burg. Ende kishin me në burg, edhe e një si obligim të vizitoj familjen, fillimisht të vizitoj familjen e Hydajetit në Prelepnic, me autobus që shka qenë atëherë dhe pas ta e marrë një autobus dhe vi të jenë Korotin. Në Korotin, për me vizitu familjen e Bajramit. Dhe me u qut fala. E mërë jam e menë që isha i ri, shumë i ri, pra kisha dalë pej burgut, sa i kisha atëherë 24 vjeç dhe familja e Bajramit do të se njiheshin nga larë, po nuk me njiheshin si fizik, për shkak se nuk lejoheshin vizitat, edhe vi në konakun e familjes Kosumin, presin, plaku, një plak me tiparet, një burrit jashtëzakonshëm, edhe hieront që shka qenë me presin me mirë se ardhe, mirë po e shoh që një fije dyshimi kanë, një dos dyshimi si i ri, edhe marrejmi këtu, e kam prezent edhe e kam shumë për që, ndoshta e kam pikën ma të dëpt këtu në këtë mjedis. Po më pyet, kush je ti, ka ke orë, si je, tash kam qenë burg me Bajramin dhe me Musliun. Nuk jam mosh jamen, një ri, shumë i ri. Edhe ndër tjera po e shohën se po dyshojnë se nuk jam i burgosën, nështë mund ke morë për nëjë farë qëllimi tjetër, por për baj me man nuk kam ku të shkoj tash se ish veç ish erë, ish terë. Po vind të mramja edhe tham, okej, në regull, thash po e di që po të shoni, po unë thash kur të shkoni atje, ju të regon Bajrami edhe jam e në verdugo dhe kështu. Ndër tjera, Sadiku këtu është, po e thirë, paci herë, tha, hajde pak, tha, jashtë se po dojmë dishka me bisedu, unë, kur ka po paci herë, thash, ati je më arrejme, ku në tha, ku petit ati, thash, po e di, thash se, kur i shkrujshi letra me Bajramin, thash, edhe gjitha letrat, thash, i lexonin bashkë edhe komunikonin për mes letërsisë. Për mes letërsisë Cervantesit, një që e mohi amen Don Kishotin, po jo Don Kishotin që përmendi kusht tjetër tash një politikan që për cip tazi menoj që po përmend, po në thellësi të studimit të veprës Cervantesit, këta diskutonin dhe merreshin vesh lajmet çka po ndodh këtu e çka po zhvillohet këtu përmes letërsisë. Edhe kur ja përmend këtë detaj, quhet më arrejmë në kohë për qafe, ta po që tash ta po të besojnë, ta po komplikorit me ty që kemi dyshu, e nuk më shumë 2 net nuk më shumë. Pastaj nuk më lanë me më këthyrë në rënic, e si shenjë falenderimi e mikpritje, nana e ndjerë e Bajramit dhe Musliu të më arrejmit Sadikut në hiu që po më nga shumë këtë rallë, e do të me mungon gjithmonë 2 këmisha si shenjë simbolit që 2 djemë të kishtë në burg një dharë dhe u këthejma për të rizë.
Faleminderit shumë miku im që na ke bërë. Me që jemi të për relax pak, të tregu se Barami nuk e ka këtë rrugtim që nga fakulteti, ose që nga botë. Barami këtë rrugtim e ka që nga të barat shkollimit ti. Drejtohet babai pa të bërë një bibliotekë, vitet e 60-ta, dhe për çdo ditë shifsha emra të ri që kishin lexuar ato. E lexoj Bajram Kosumi, e lexoj Musi Kosumi, Muharrem Kosumi, e tjera mos i përmend, po ata po ndërlidhen pak në familjen Kosumi. Dhe ato ishin literaturë që kishin bërë disa shkrimtarë tanë aty, ishte literaturë për fëmijë, dhe ajo pastaj na inspironte që edhe ne fëmijët e tij lexonim, sepse pas ka lexuar njëri tjetri atë si mos ta lexojmë edhe ne. Dhe këta gjithmonë pastaj patën një respekt të madh ndaj mësuesit tyre për kaqësisht prindit e. Prandaj unë ju uroj edhe shumë e shumë shkrimet e tilla dhe në jetë gjatë. Ju ftojmë për një fotografi të shkollës dhe me sa pon kish pushu shiu.